Top 10 punët më të rrezikshme në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Nuk ka rëndësi nëse jeni duke fluturuar mijëra kilometra mbi tokë në një aeroplan apo në një anije udhëtimi, duke udhëtuar me lehtësi nëpër oqeanet e gjëra, ju mund të jeni në komoditetin e shtratit tuaj në shtëpi. Por kur të vijë koha që të braktisim këtë botë, atëherë është koha të largohemi. Megjithatë, gjithmonë pyesja se cilat janë punët më të rrezikshme që ekzistojnë. Kemi gjetur 10 profesione ku hapi I parë që duhet të bëhet në mënyrë efektive është tejkalimi I frikës. Më poshtë janë të renditura 10, pa dyshim, punët më të rrezikshme në botë. Një punëtore të çative. Ata janë përgjegjës për mirëmbajtjen e instalimit të kulmit të shtëpive. Puna e tyre është jashtëzakonisht e rrezikshme për shkak të rrezikut të rënies nga çatia në të cilën po punojnë, si dhe ekspozimit të zgjatur ndaj diellit që mund të rezultojë në goditje të nxehtësisë. Presioni I lartë I gjakut ose sulm në zemër. Dy zbatuesit e trafikut. Sidomos në vendet jo aq të pasura ku semaforët janë të pakët dhe kryesisht të shkatëruar, zbatuesit e trafikut janë përgjegjës për të siguruar që aksidentet rrugore, veçanërisht përplasjet, të shmangen. Ata gjithashtu sigurojnë ose të paktën përpiqen që trafiku të jetë gjithmonë I lundruar pa probleme dhe të ketë sa më pak vonesë të jetë e mundur. Rreziku Përmbytja, qëllimisht ose jo, nga automobilist të papërgjegjshëm që mund të çojë në dëmtime serioze apo edhe në vdekje. Tre oficerët e policisë. Top 10 punët më të rrezikshme në botë. Nuk ka rëndësi nëse ata janë një polic I rrahur, një detektiv vrasje ose një agent I fshehtë. Jeta e tyre është gjithmonë në rrezik nga horat që ata po përpiqen të kapin. 4 zjarfiksit. Në disa vende zjarfiksit janë përgjegjës vetëm për t'u përgjigjur incidenteve të zjarrit, ndërsa në disa ata janë përgjegjës për më shumë se kaq. Unë kam parë disa episode të Chicago PD dhe kjo më bëri të kuptoj rreziqet e tjera të të qenit një zjarfikës. Me sa duket ata gjithashtu janë thirrur të përgjigjen incidenteve të tjera të rrezikshme për jetën, siç janë aksidentet rrugore dhe ato të ndërtimit, në të cilat ata vazhdimisht po rrezikojnë jetën e tyre për të shpëtuar të tjerët. Lexo gjithashtu, 10 punët më të çuditshme në planet. 5 kabluesit dhe punëtorët e tensionit të lartë. Të jesh elektricist që punon me energji elektrike në tokë është vërtet mjaft e rrezikshme. Imagjinoni rrezikun e shtuar për të punuar me tension vërtet të lartë, qindra apo edhe mijëra herë më shumë se 220 ose 110 volt tuaj të zakonshëm në shtëpi, ndërsa varet nga një kull ose një helikopter. Heje. 6 minatorët. Mund të jetë minier qymyri, mineralesh ose diamanti, këta njerëz han rrezik për mëngjes, drek dhe dark për të thënë kështu. Jeta e tyre vazhdimisht rrezikohet të varroset e gjallë nën tunele të bëra nga njeriu me një lëvizje të gabuar ose një eksploziv të pavendosur mirë. 7 barinjet punëtorët e fermave. Nuk është një shaka puna e bariut e as e punëtorëve të fermave, sepse gjithmonë kanë ose rreziku nga kafshët të cilat I kanë nën përkujdesje. Asnjëherë nuk mund të themi kur ata do të nxiten, të jenë të dhunshëm dhe të sulmojnë pronarët ose kujdestarët e tyre. Këta punëtor janë gjithmonë në rrezik të sulmohen nga një kal ose lop ose nga çfarëdo kafshë që ata marrin pjesë. 8 gjuetarët. Pavarësisht sa të stërvitur jeni, nuk mund të jeni kurrë aq të sigurt se çfarë ju pret në thellësitë e xhunglave. Gjuetarët gjithmonë janë në rrezik të gjuhen, veçanërisht kur merren me kafshë të egra të lindura për të qenë grabitqar. 9 peshkatarët. Ata kapin peshk për të jetuar përmes metodave të ndryshme. Disa përdorin rrjeta, shtylla, kanë nga ata që zhyten edhe për peshk. Ata janë gjithmonë në rrezik mbytyje në disa me vende hipotermi. Po, veçanërisht peshkatarët e ujrave të thella, shihni kapjen më vdekjeprurëse nëse nuk besoni se sa e rrezikshme mund të bëhet. 10 ushtarët. Top 10 punët më të rrezikshme në botë. Ata dërgohen në vendet e tjera për të qelluar me armë dhe për t'u qelluar. Që nga fillimi ata tashmë e dinë që jeta e tyre do të rrezikohet vazhdimisht nga terroristët ose ushtarët nga vendet me të cilat janë në luftë.